Sukseset e studiuesve tanë në institucione prestigjioze ndërkombëtare pra janë gjithmonë një lajm I mirë, sidomos kur bëhet fjalë për promovimin e dijes edhe kulturës sonë arenën botërore. Profesoresha, studiuesja dhe ekspertja e artit dhe teatrit Marigona Bekteshi Ferrati është përzgjetur si guest researcher në Herzog August apo bibliotekë në Gjermani. Na tregon Marigona nëse ja kam qellu. Është njëra nga bibliotekat kërkimore më prestigjioze në botë. Pra, e ne kemi kënaqësinë me pas sot në këtë ambient të hapur, më na tregu pak më shumë rreth asaj se çfarë e pret në Gjermani, po në përgjithësi për krejt aktiviteti. Mirëmëngjesi, mirë se erdhe, Marigona. Mirëmëngjesi, kënaqësia jam mirëmëngjesi edhe të gjithë shikuesve të juaj. Faleminderit. Kënaqësi se flasim Marigon sigurisht për projektet e tua që gjithmonë janë interesante, edhe po e pyesnim edhe Marigonën, apo lodhesh ndonjëherë edhe apo janë si thon kur po do më ndalë. Edhe njerëzit duke thonë, a vlo dhe ta groni të folë të nditën. A, po thua, po. Po, kur e bërë me kënaqësi mandej nuk vrehet. Jo, se ka një tavan dikun, si po thonë. Shkoni po një doktoratur, mandej, po në një postdoktoratur. Edhe një tjetër, mandej. Edhe një tjetër, mandej, apo? Okej, na tregon tash vetë, edhe mandej shkon mbyllesh në një bibliotekë atje, në një arkiv, for me hulumtu diçka për E kjo tash për mua ka më qenë sfiduese. Ne kjo është sfiduese, po flasim për sfida sepse sfidat janë për njerëzit e fundit apo jo. Edhe shumë interesante kjo. Çfarë tërheq Marigona më shumë ti? Si më thon me studiu edhe me vazhdu, si më thon edhe me hulumtu. Mbasi jemi edhe një vend I vogël, si Kosovë, një vend që kemi dalë për izolimit edhe mbasi dëshira për me eksploru hala ma shumë, sidomos kur je mosh në re, e re në mosh, do thot, gjithmonë ki dëshirën edhe pasionin, kureshtja edhe me pa sidomos të studime shkencore gjithmonë cilin diçka që nuk e ndëgjan, nuk e lexon në libra, mbasi që më bëhet ajo përmbledhja shumë artikujve, shumë librave me dhjetra, qindra libra, edhe pastaj t'jep një diçka që me pa shumë ma thellësisht dhe jo si përfatësisht nga një herë edhe mund të hasim. Mirë po, duhet kesh sigurisht durimin shumë të madh, dëshirën, pasionin shumë. Pasionin, kohën, energjinë, janë këto të cilat do thotë përveç personalisht mu që gjithmonë më sjellin një kënaqësi dhe një nder të veçantë, megjithatë mendoj që edhe na shtetit të Kosovës edhe të popullatës tonë, të rive, studentëve, grave dhe të gjithë studiusve të tjerë, do t'i sjellim diçka që ata tashmë e kanë në dispozicion, apo do të hapim rrugë që deri tash që në shumicën e vendeve ku kam shku deri tash do të kanë qenë rrugë të pahapura prej neve si Kosovë. Dhe pastaj kjo po e lehtëson sepse je një lloj reference për gjeneratat e reja. Edhe motivim patjetër, mirë po kur shkon dikun edhe e lën Kosovën aty si referencë, sigurisht se pasardhësit të tjerë do të kanë me pas shumë atë lehtë edhe më të thjesht me deportu, edhe pse shpeshherë edhe më kontaktojnë studiues ose studentë. Edhe kuptojnë që është e bërshme kjo punë, veç duhen këtë ato me pas me vete, pasionin, vullnetin, dëshirën për me hulumtu, për me studiu. Po, edhe me sjell diçka që mund të jetë interesante. Jo vetëm për ty si studiuese, mirë po mund të jetë interesante edhe për një pjesë më të madhe dhe më të gjerë të popullatës. Mirë po, sa e rëndësishme për ty është përzgjedhja për me shku, me kalu diku 6 muaj, përmendje pak më herë? 6 deri 9 muaj, Herzog bibliotekë. Herzog biblioteka. Si bëhet përzgjedhja dhe çfarë do thotë për ty në fakt, në përgjithësi kështu personalisht? Është biblioteka më e vjetër, mund të them, në Europë dhe më prestigjioze në botë. Jo në Gjermani. Në Gjermani? Është në Gjermani. Po, është në Gjermani. Po që është ndër bibliotekat më prestigjioze në botë, për shkak që aty ruhen libra, shkrime të njerëzve të mëdhenj që kanë bë historinë, edhe për letërsinë, edhe për teatrin, edhe për kritikën, që kanë bë historinë e botës, edhe që është privilegj edhe nder me pas qasje në këto shkrime origjinale të cilat ruhen, dhe pastaj që studimi im kryesisht lidhet nga historia e otomanëve deri në historinë e Europës, do të fokusohem në shekullin e 16 deri në 18.
Dhe sigurisht do të jam, pasi mund të them, jam studiusja e parë nga Kosova ose edhe nga Ballkani, që do të jem në këtë bibliotekë prestigjioze dhe do të kem mundësi të hap këto arkiva, të punoj në to dhe sigurisht të sjell botës diçka nga ajo periudhë, do thotë që është qindra vjeçare. Jo flasim edhe për këtë periudhë që është shumë interesante, periudha pra nga shekulli 16-18, edhe kur nuk e di, është e paparamendueshme me thonë që në atë kohë në Ballkanin e varfër edhe se me lufta me gjithë ato trazira është bo i karon mend dikuj edhe për teatr, po para se shkojmë atje te biblioteka, te hulumtimi, si shkon si procedurë? Aplikon, pra ke shprej interesi për me apliku, si më thonë për me ofelu në studimet të një fushë të caktuar, mandej shqyrton dikush atje diçka dhe t'jepet një konfirmim? Kryesisht të gjitha këto pikërisht shkojnë këtë formë, do të hapen thirrje për gjithë botën, për studiusë nga bota, sigurisht që ka kritere kogja strikte, plus duke njoftë shtetin gjerman dhe tjera është kur ty t'japet mundësia si studiuse do thot me hy në një bibliotekë që ka pasuri kombëtare, jo vetëm brenda Gjermanisë, mirë po edhe jashtë Gjermanisë. Mirë po, pastaj kriteret sigurisht që duhet plotësohet fillimisht teknik, pastaj edhe kriteret akademike, backgroundi yt, ajo çka ti do të zhurmosh dhe sigurisht nëse kjo edhe i përshtatet ose është brenda politikave të bibliotekës edhe të shtetit gjerman, sigurisht që pastaj vendosin që të ftojnë zyrtarisht dhe t'jesh pjesë e kësaj biblioteke që këto studime shkencore para së gjithash do të i takojnë bibliotekës dhe pastaj do të mund të rrugtojnë edhe matutje. Po gjithmonë ka kritere, komisione, mirë po janë në botën ndërkombëtare janë shumë të repta, edhe janë shumë strikte. Basë ne kemi mësu, kur kemi qenë në regjim të vizave, kemi pasë sa strikt janë ndërkombëtar në aplikacionet, dhe gjithë shka duhet jetë shumë strikte. Edhe mirë që është ashtu, se po bëhet fjalë për diçka serioze. Që janë normale krejt këto, po. Mund të them që sidomos për dyrë të tilla ndërkombëtare mund të them që ka pas raste edhe kur kanë hyrë edhe në Google, kanë lexuar për ty, kanë pa intervista, do të kishte njerëz që kanë pa dhe gjithë intervistën, gjithë minutazhin, kanë hyrë, kanë përkthyer. A ka shkuar ato që kemi bë bashkë? Besoj që kanë pas, sepse ju intereson shumë edhe backgroundi po. Po, ajo prapavia jote nëse sepse prapë po flasim për një bibliotekë e cila është para së gjithash një pasuri shumë e madhe, edhe ti përfaqëson në fund të ditës në momentin që hyn në bibliotekë, ti përfaqëson bibliotekën, do të ti do të mbetesh emën i kësaj biblioteke dhe do të zhurmosh diçka që ma nuk je nga Kosova, tashmë je pjesë e asaj biblioteke që kanë qenë emra shumë të mëdhenj dhe do të dalin materiale të tuat që mbrapa vije e kanë edhe emrin në bibliotekë, do të thotë sikur e përfaqëson atë bibliotekë dhe sigurisht janë. Po, Marikona kur hapet thirrja është tema e përcaktuar, domethënë sikur tash është përfaqësimi i Ballkanit në teatr gjatë shekujve 16-18. Tema, kur është hap thirrja, tema ka qenë do të thotë nga shekulli 14 deri në shekullin 19, do të thotë këto gjurmime kanë qenë që mund t'i bësh, mirë po në të gjitha studimet e mia kryesisht edhe doktoraturë, postdoktoraturë, të gjitha researchet e tjerë, nuk jam larguar shumë prej Ballkanit, nuk jam larguar shumë prej vendit tim, sepse unë mendoj që sa më shumë që eksplorojmë dhe njohim historitë tona ose rreth neve, mendoj që kena kamena e sjellë edhe suksesin më të madh, plus që na si vend në zemër të Evropës kemi nevojë ende që të eksplorohemi edhe ende të shohim, do të zhurmojmë edhe shekujt e mëhershëm. Kështu që kjo në mes të 16 dhe edhe 18 dhe Otoman dhe Europë, kjo ka qenë ajo që unë kam dashur të më eksploru. Mbase kemi nevojë me njoftë edhe anën e kulturës në këta shiko edhe historinë e kulturës, si ka qenë ajo lidhje, se si ka ndodhur diplomacia kulturore, si kanë realizuar teatrët, si ka qenë krejt këto do të kemë mundësi që të shërbehem nga tituj, artikuj që janë original, do të thotë, sepse tash na shërbemi kogja digital, jemi po hym Google edhe krejt librat i kemi gjithmonë atë. Mirë po si lidhet teatri për shembull me historinë apo me marrëdhëniet kulturore të Ballkanit nëpërmjet perandorisë osmane edhe asaj Habsburge?
Me siguri që atje kemi gjetë shumë informacione. Shumë, mirë po, atë sa unë do thotë edhe jam para përgatit edhe intervistën të cilën do thotë edhe kam pas, masi që të kalon ajo pjesa e projektit kur ti dërzon, masi që i shojnë ato se çka kemi studiu, ajo çka më ka interesu, do thotë pikërisht kjo lidhja që bëhet përmes teatrit. Tash kur edhe pse ne po flasim për shekullin e 16 edhe 18, teatrin e kemi qysh prej Greqisë së lashtë. Do thotë, gjithmonë ka qenë ajo, teatri ka qenë ajo lidhja në mes të autorëve, në mes të artistëve, edhe popullit, shikuesve në këtë rast. Dhe pikërisht kjo lidhje ka qenë ajo që prej Greqisë së vjetër edhe që na e kemi sot. Dhe tash pikërisht kemi me hyrë dhe me hulumtu me pa se cila ka qenë kjo lidhje otomanëve me teatret edhe gjerman, se jo vetëm gjerman, mirë po pastaj të shohim dhe të zgjerohemi edhe ma shumë jashta Gjermanisë. Në Evropë, po. Se kush ka marrë dhe kush ka jep. Sepse nga njëherë ne edhe mund të keq kuptojmë, ne mund ta shohim, për shembull ne shohim Gjermani shumë të zhvilluar, edhe teatrot. Mirë po Greqia ka qenë ajo që është jepi teatrit. Tash edhe kur hymë dhe thellohemi në ata shekuj me pa se cila ka qenë lidhja? Pra studime është goxha e gjerë, përfshin disa shtete të Ballkanit apo komplet Ballkanin. Do të fokusohem aty, mirë po nuk do të durohem pa eksploru, sepse ti është në një bibliotekë të tillë dhe të mos prekësh edhe materiale të tjera. Po flasim edhe për kontekstin lokal, shumë lokal për shembull. A mund të paramendohet që tasëm në këtë shekuj ka pas teatr në hapësirat shqiptare? Në çfarë lloj teatri është bërë atëherë në hapësirat shqiptare kur, siç e thash edhe më herët, vërtet është jetuar siç mund ta paramendojmë, siç e dimë prej historisë, në një varfëri tepër të skajshme me një popullsi pothuajse analfabete, edhe me gjitha të vështirësit luftës të atyre problemeve të kohës. Pikërisht, sepse bota ka kalu në për luftat e ndryshme, mirë po teatri ka ekzistu gjithmonë, arti ka mbjetu në format që ka mundur. Për shembull, nëse nalemi edhe të lufta e dytë botërore, sidomos në pjesën e Rusisë, do thotë në këtë qytet ka ndodhur lufta, ndërsa në qytetet të tjera, do thotë ku ka qenë vate lufte, artistët kanë realizuar fotografi nga lufta dhe po të njëjtën ditë do thotë i kanë ekspozuar në muzeet e tyre. Pastaj i kanë varos veprat e artit në mënyrë që pavarësisht që po ndodh lufta, veprat e artit janë pasuria jone kombëtare dhe duhet të ruhen. Kështu që Kosova sigurisht që ka kalu në për të gjitha këto ndryshime, mirë po, ajo çka na e kemi sot, teatrin e sotëm sigurisht që është pasim i teatrove të mëhershme. Qoftë, mirë po tash na e kemi një teatr shumë modern, pavarësisht që ka nevojë për shumë ndryshime, ka nevojë mund të them t'i ngjajmë edhe Europës, edhe fatmirësisht që tash teatri kombëtar po rindërtohet edhe... Deri të shohim nuk besoj. Se është bo kjo me ta, s'po guxoj me folë kërë Kalaja e Rozafatit, bo. Mirë po, do thot po të mos t'i kishim këto gjurmë, sigurisht që plus ne që kemi, duhet jemi me faqe kemi edhe botrintin, do thot që na flet shumë për djepin tonë kulturor. A menon që kemi gjithë dokumente interesante atje se ti, si von tash mund të amencosh, po pa u fut aty, si von ende nuk i dem, sepse futesh aty i shet dokumentet edhe mandej. Janar ka me shku, ka me u kthy dikun tek shtatori, tetori, nëntori. Tash ne vetë mundemi me folë edhe me pasur informacion. Kemi me ftu, me siguri që ka me gjetë shumë materiale që do ana interesante. Po, realisht kjo ka qenë edhe ambicia jam kryesore, do thotë që të gjej shumë materiale pavarësisht që tashmë do t'i kem dikun 7 asistent të bibliotekës të cilët do të punojnë për ty në mënyrë që më shërbëj sepse e gjitha e bibliotekë ti nuk mund të hysh fizikisht. Edhe pse digitalizimi po besoj është ndihmë. Nuk e di, kishte do shkrime tamam që janë duheshme i pa, me i shfletu, edhe ato janë ma interesant. Prandaj e bën gjithë këtë vizitën të atje, e bën shumë të rëndësishme pikërisht të dorëshkrimet origjinale të cilat janë rrugë dhe sigurisht ata do të ndihmojnë që në mënyrë që mos me u përhumb në bibliotekë. Nga njerë dhe mund. Ju paka shumë edhe mund ta dini se çfarë ju pret, se keni pas një përvojë akademike edhe në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nëse mund të shmendojmë shikues se çfarë ke marrë për atje dhe sa mund ngjasoj apo një krahasim me këtë aktivitetin që tashmë kemi pas edhe në Gjermani.
është dallim shumë i madh, për shkak që Europa edhe ashtu është kontinenti vjetër dhe dallon ti jesh brenda një biblioteke dhe dallon ti jesh një akademi komplet moderne, komplet artistike edhe që është shumë praktik sepse tek Stella Adler Academy do thotë gjithçka është shumë praktike dhe ka qenë edhe shumë e vështirë me u bë mbas edhe këto xhurimimet artistike, po që aty kemi dalë direkt në laborator, do thotë kemi punu në mënyrë direkte me studentët edhe atë sa kemi pas edhe qasje në literaturën e Stella Adler, do thotë në literaturë origjinale cilën e kalon për akademinë. Po prapë është dallim shumë i madh me Amerikën, me Europën, ndërsa ky projekt sigurisht që dallon shumë nga ky projekt i cili është në Amerikë është komplet modern dhe i flet një teatri dhe një aktori modern që flasin për imagjinatën e aktorit, ndërsa kjo është punë shumë shkencore, është punë që kemi të bëjmë me literaturë, kemi të bëjmë shumë me histori, me pjesën e historisë, ndërsa kjo tjetra do thotë amerikane. Kjo është shumë praktike. Kjo është shumë përpara, po, do të bësh më njerë aty për aty. Në fakt ti po i prek tash dy botna, do në Amerikë prek modernën, super modernën base, edhe po kthesh mbrapa disa shekuj me prek të kaluarën, po besoj që kjo të kompleton mandej shumë si profesioniste. Besoj që po. Po mendoj se çka ka ndodhur me studimin Marigona, do të thonë pas disa muajsh kur përfundon studimi, kime publikuar, mbetet pjesë e arkivet e bibliotekës, është pjesë autoriale jotja, ç'a ndodh? Është pjesë autoriale ime, mirë po që i takon sigurisht para se gjithash bibliotekës. Botus mbetet biblioteka. Botus biblioteka, sigurisht që kam pas redaktime, recenzime, të gjitha ato procedura të më tutjeshme, po që ti ke obligim me krye, si më thon, bazë të kësaj përvoje, obligim kontraktual me bë studimin edhe me dorëzuar aty apo? Po, është një nga kushtet kryesore do të ka qenë sepse gjithçka që ti mund të jesh një research që do të punosh aty brenda, prapë se prapë ajo i mbetet bibliotekës, autorësia sigurisht është e jotja dhe kjo është më e mira në botë që pastaj mund publikohet në revista të ndryshme, pse jo në të ardhmen do thotë që të bëhet edhe libër të botohet, do thotë pikërisht të flasim për ato periudha, mirë po kjo pastaj mbetet me u pasë si do të vazhdojnë do thotë edhe marrëveshjet të matutjeshme me bibliotekën. Mi po, besoj që kemi me pas publikimin atë, po autorësia normalisht po. Është shumë e rëndësishme. Po për ndryshe për ty është shumë mirë që kem rrapa në institucion të tillë. Do doja. Autorësia jotja, ndërkohë që botues është një institucion kaq prestigjioz. Shumë e vërtetë, do thotë kush nuk don që brapa vetës apo në botimet e tij ose saj sa do shkencëtar ti jesh që të mos ta kesh një bibliotekë mbi 400 vjet histori që të mos ta kesh mbrapa, edhe sigurisht që kjo pastaj jep edhe një lloj përgjegjësie edhe një farë lloj konfirmimi, një konfirmim, rikonfirmim për botën e jashtme, do thotë që të dalësh nga ajo bibliotekë, sigurisht që kjo ha pastaj edhe dyrë të tjera, sepse për me unal, pe kupton base në bisedë sifër që nuk e ka ndërmend. Është një përmbushje personale, po besoj, me qenë pjesë e këtij projekti kaq të madh. Përmbushje, po, është personale, mirë po nganjëherë edhe është shumë kombëtare. Unë jam shumë e lidhur me këto çështjet kombëtare, të pri doktoraturës tem që ja kam kushtu grave të dhunuara gjatë luftës Kosovë, që ka qenë studimi i parë në botë që është bërë dhe që është paraqitur edhe në skenë me historitë dhe rrëfimet e grave që nuk e kam largu asnjë presje. Dhe ashtu i kam paraqitur edhe në studim shkencor dhe pastaj në shfaqje teatrale, dhe kjo shfaqje është shfaq në Turqi, në Bursa, në festival, pastaj kemi shkuar edhe në Belgjik. Dhe unë mendoj që kështu ne mund t'i përgjigjemi mbase edhe deklaratave të kota të ministrave të Serbisë, do thotë derisa ata ndrojnë për gjenocid dhe ndrojnë që duhet të presin edhe 400 vjet. Edhe imbetet me rak që s'kan bo hala ma shumë. Imbetet me rak, ne si të rinj të Kosovës që edhe kemi përjetu luftën edhe po e përjetojmë lirin, ne duhet t'i përgjigjemi duke i tregu botës të vërtetën. Mbi ato sa ata që kanë bë mbi neve. Veç kaq mjafton po. Unë mendoj se nuk kam se çka të them më shumë se sa kaq, nëse ata ndrojnë për gjenocid, ne duhet të luftojmë për të vërtetën që ata e kanë bërë gjatë viteve, jo vetëm nacional, sepse kur hym histori e shohim që kanë bërë dhe kanë tentu
Kështu që ne si të reja që kemi kapacitet edhe kemi mundësi, tashmë e kemi edhe botën përpara, ne vetëm kështu do ta ndërtojmë edhe do ta çojmë shtetin tonë përpara. Një obligim apo secili në perspektivën e kemi obligim kombëtar, po, secili në fushën e vet, edhe ta vendosim shtetin tonë në cilin do vend të botës. Unë edhe dje përmenda me një intervistë shteti Tunizis kur më ftoi vitin e kaluar që të nderon veprimtarinë time artistike dhe akademike, do thotë isha ftuar nga Ministria e Kulturës atje. Unë jam kthy në aeroportin e Stambollit. Nuk më është leju, do thotë që të vazhdoj tutje për në Tunis, sepse shteti Serbisë, më falni, ka dërguar notë proteste te festivali në momentin që e ka kuptuar që një shqiptare e Kosovës do të nderohet me një ceremoni dhe do thotë pas 7 orë që kam prit në aeroportin e Stambollit me gjithë përpjekjet që të shkoj atje, do thotë kjo ka qenë përgjigjja e fundit, do thotë që shteti Serbisë nuk po lejon që ne i dim marrëdhëniet dhe ne duhet luftojmë. Dhe kjo është më e mira. Ti derisa të bën tash punë kërkimore atje në bibliotekën ishte në Berlin? Jo, në Herzberg, në Gjermani po. Okej. Unë me doa që jam në bibliotekës, është ashtu. Në Gjermani po. Ne mendojmë që Berlini i ka të gjitha. Po, e kush ky qytet, nga cili qytet është? Ishte, më duket që ishte te Hamburgu, atë pjesën andej, po. Okej. Jo, e kështu të mendova thash derisa bën kërkime atje, sikur të kishe hasë një dokument të një studiuesi shqiptar shumë më herët. Njëjtë do të ndodh me ty, që ndoshta tash mund mos duket si një angazhim për dikë tjetër, se për ty natyrisht është një angazhim shumë serioz, të cilin unë nuk dyshoj se kime përfundu me shumë dëshirë edhe për kushtim, po dikush që ka me shku pas 100 vjete, sepse imagjinoj çfarë dokumente të shekullit 16-18 po ulëmtohen. Dikush që shkon pas 100 vjete dhe bjen me një dokument marigones, do thotë pas ka qenë një shqiptare, një studiuese. Një marigon që ka qëndiste amurin edhe një marigon që... Edhe një marigon tjetër që ka ulumtu për teatrin balkanik. Ka ulumtu për teatrin balkanik. Shpresoj që do të lëmë në histori emrat tonë me suksese, duke prezentu Kosovën në mënyrë më të mirë. Po ta me ty të marigon edhe apo të betet me rak që nuk po ke shumë kohë me i dhonë, se nga jeta jote profesionale teatrit, kuptimin praktik, po një rast tjetër. Një rast tjetër kur si regjisore, kur të thesh edhe kemi rastin me edhe na sjell punimin e vetë. Faleminderit shumë Arigona. Faleminderit, ishte kënaqësi e mia. Faleminderit shumë kënaqësi që folim gjithashtu. Atëherë edhe tu s'mundesh me ikë, ashtu s'mundesh me se po shorë, se ja ku është alarmi. TV-shi. E kemi alarmin TV-shi, na tregu se është koha me kalu tek studio tjetër me Julian shoqëritë e edicionit informativ, po besoj që Gjelza është gati tash me edicionin e parë. Hajde po shkojmë një herë.